si pas asaj që ka ty pëta mermendja edhe veprimet edhe qëndrimet e qeverisë. Askush nga qeveria nuk ka vajtu për të thënë se Serbia po përgdhelet. Është konstatim që përshka këtë ndrimit të rethonave geopolitike dhe përfshirjes apo mos përfshirjes mundësisht qështi Serbisë në krahë të Rusisë në raport me luftën në Ukrajinë, ka ndodhë një qasje pak ma ndryshë në të cilin është dalë ose është prezantu një argument ose një fakt që Serbia ka furnizu me armë Ukrajinën, përderisa publikisht ka mbajtur qëndrim krahë Rusisë. Në anën tjetër, Kosova në krejt hapsiren e ngushtë që e ka pas nga marveshjet dhe obligimet cilat i ka marrë nga para rendësit se kanë qenë disa qeverime radhë, është mundu që të gjej dhe të tregoj konstruktivitetin maksimal brenda rethonave ose hapsires minimale. Dhe kjo ka pas të bëj me marveshjen të cilin e ka pranu se gjitha marveshjet dhe të shkojnë në pako, ato që e përmenda. Në raport me raportet ndërkomtare të cilat ju referove, Kosova ka pasur dhe ka qenë i vetmi vend në Balkanin përëndimor që ka pasur progres të vazhdueshëm qoftë në aspektin e demokracisë, qoftë në aspektin e lirisë së shprehjes, qoftë në aspektin e sundimit të ligjit në përgjithësi. Raportet tri të fundit, që mund të flasim edhe për ato pa asnjë problem, raporti i Departamentit të Shtetit, raporti i Freedom House dhe raporti i Reporterëve pa Kufi, natyrisht që jemi absolutisht të hapur dhe të vëmendshëm që të gjitha çështjet që janë ngritë dhe që mund të adresohen në përmirësim të veprimeve. Do të propozoja ta bëjmë sekuencimin e intervistës, po, se nuk morën përgjigje për çështjen e Evropës. Nëse e përmend, nëse e përmend pjesën ku Kosova është nën masa, po Kosova është nën masa prej 3 qershorit të vitit 2023. Dhe paradoksalisht dje në pritjen e zyres së Bashkimit Evropian në Kosovë, ambasadori i Bashkimit Evropian për zyren në Kosovë përmend që Kosova nuk është prapa ose thotë se Kosova nuk shkon, domethënë nuk është mangut shteteve tjera në rrugën e drejtë progresit për mbushjes së standardeve për Bashkimin Evropian. Paradoksalisht i njëjti nuk ju referu absolutisht masave të Bashkimit Evropian, që unë edhe sot mendoj që nuk e kanë asnjë kuptim, se ai mbrëm veç në atë ceremoni që ndodhej, mendoja që po e shkel njërën prej masave, dhe njëra prej masave ka qenë që ambasadori sëpërfaqësues të lartë të Bashkimit Evropian në Kosovë nuk do të gjente në të njëjtën hapësirë me zyrtarët e lartë shtetëror. Në pritje ishin edhe kryeministri i vendit, edhe kryetari i kuvendit, i cili dhe mbajti fjalim, por edhe një mori tjerash aktivitetet që ka ndodhë nga niveli më i lartë prej presidentes, kryetarit të kuvendit, kryeministrit, ministrës punëve të jashtme, kanë qenë pjesë. Përfshi edhe pjesëmarrjen e ministrës punëve të jashtme. Rregull, po flasim edhe për pjesën simbolike, ka rëndësi. Nuk është çështja simbolike, ka qenë një prej masave në të cilën do të mbesin në farforme ajo që ka po përdoret, a do të jemi të izoluar, në një farforme nuk do të komunikohet. Jemi të izoluar, ka shumë takime që nuk realizohen për shkak të zonja Kusari Lila, edhe ne kemi në kontakte me ambasadorët. Aktualisht. E para, se përdo një ta orientoni bisedën, si s'përdo një. Nëse mund të shkojmë si pas pyetjeve, dhe ta bëjmë si... Një drejtusi emisionit, unë do të përgjigjem. Po, se mbetëm pa e kryer me Këshillin e Evropës, dhe të masat me qënëm, do të këthemi sërisht e Këshillin e Evropës, janë spaku një 6 mujtë e parë, vetëm projekte rëth 300 milion që vlerësohen, pra sot dishtë edhe një deklarat, një intervist, e shefi Todës Ekonomike Kosovare. Kryetari Todës Ekonomike.